Arti dhe kinematografia ka humbur një nga aktorët e ti më të mirë. Gjevdet Ferri është ndar nga jeta para kohën në moshën 59 vjeqare. Aktori i njohur i filmave më sot se prej kohësh vuante nga një sumundje tumorale dhe ditët e fundit ka qënë shtruar në reanimacion, por pa mundur tja dalë. Gjevdet Ferri lindi në durës me 26 nëntor 1960, a i ka qënë protagonist në disa filma te e të njohur për publikun shqiptar dhe jo vetëm, a i njëhet si trimi në përral nga kaluara, apo si sako në dasma e sakos, palit e besa e kuqe, por edhe me shumë e mra personajesh të cilat i kaluajtur me originalitet. Filmit i par ka qënë kura i ishte akoma një student. Në vitin 1982, diplomohet në Akademi në Arteve Dega e Dramës dhe më pas mbetet petagogi mjeshtrisë e aktorit në këta akademi. Vaçdon karieren akademike deri në dëtyren si dekan i Fakultetit të Artit Dramatik pranë kësaj akademie, më pas a i zhvilloj një karjer të gjatë artistike, në teatr ka interpretuar pak role, por suksesin më të madhë si aktor, a i ka arritur në filmin artistik rreth 13 role, nga vitet 1995-1999, ishte drejtori qëndrës kombëtare të kinematografis duke marë sërish këtë post në vitin 2006, ndërsa në vitet 1999-2001 ishte drejtori teatrit kombëtarë është specializuar në fushën e menaxhimit të institucioneve artistike në Amsterdam e Oxford në periudhën kohore 1996-1998, ishte deputet i Partisë Demokratike në Kuvendin Popullor, ndërsa në vitin 2004 është bashkëthemeluesi i shoqatës së kineastëve shqiptar, duke qenë edhe kryetari i parë i kësaj shoqate. Presidenti Meta dhe Krye Ministri Edi Rama shprehen ngushlime për humbjen aktorit, duke theksuar se Gjevdet Ferri do të kujtojt për rolet e luajtura me mjeshtërit të rral, për të cilat meriton vlerësimet ndër breza.